اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، فلندريمت تاكوين وتم الله تعالى وتم أتى فلندرويم ذا وتم بريتي ندهم كركويم باش يمشير بكيم ذا لفداتة الله تشوفشن برتدرغوار انتون تفوندت بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndershëm vëllezër dhe motra, besimtar, musliman kudo që jeni, jemi në prag të ditëve më të mira të vitit. Dhe Allahu i madhruar i ka veçuar këto ditë si ditët më të rëndësishme, ditët më të vlefshme dhe ditët më të dashura tek Allahu Teala. Pra, janë këto 10 ditë e para të muajit Dhulhijja. Muaj Dhulhijja shënon muajin 12 në kalendarin hijrik dhe fillimi i këti muaj është i veçant dhe dalën prej fillimit të muajve të tjerë. Sepse 10 ditë e para të këti muaj, muajt Dhulhijja, janë ditët më të mira të vitit. Zaten në këto 10 ditë më të mira të vitit, është edhe dita më e mirë e vitit, dita e Arafatit. Dita në të cilën haxhilerët nga lindja dhe prendimi veriu e jugu të gjithë të veshur në ihrama, në rrobat e njëjta dalin në rafshnaltën e Arafatit. Njëherit dita Arafatit është dita më kulminante dhe më e rëndësishme nga ditët që gjinden në kalendarin hijrik. Allahu Teala është betuar në këto 10 ditë dhe thot: "Wal fajri wal layalin 'ashr wash shaf'i wal watr." Betohet Allahu në agimin e mëngjesit, thot pasha agimin dhe 10 ditët, pasha qiftin dhe tekun. Dhe profeti ynë sallallahu alaihi wasallam thot se 10 ditët të përmendura në këtë kapitin, në këtë sure, janë 10 ditë e para të muajit Dhulhijja. Ndërsa qifti i përmendur në të cilin betohet Allahu Teala është dita e Bajramit, ndërsa teku në të cilin betohet Allahu Teala është dita e Arafatit. Dhe besimtarët musliman, kudo që gjinden, e përmendin shumë Allahun Teala, e përkujtojnë shumë gjatë këtyre ditëve. Dhe përkujtimi nuk përcaktohet të jetë vetëm gjatë këtyre edhe ditëve të para të muajit Dhulhijja. Përkujtimi Allahut, përmendja e Allahut bëhet gjatë tërvitit. Mirë po, gjatë këtyre 10 ditëve të para të muajit Dhulhijja e përmendim Allahum me një intensitet të shtuar. Për atë, Allahu Teala duke i përshkruar besimtarët në Kur'anin fisnik thot: "Wa yadhkur ismallahi fi ayamin ma'lumat." Besimtarët e përmendin Allahun në ditët e caktuara, në ditët e njohura prej tyre. Dhe komentatori
ما يفهمشم اي قرآنت ابن عباسي رضي الله عنهما ثت سه ديتت نيوهرا ديتت تاكتوارا يان ذي ديتت پارا تموايت ذو الحجة dhe për vlerën rëndësin e këtyre ditve nëse miri na tregon Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ku thot nuk ka dit më të mira që punët e besimtarve të jenë të dashura tek Allahu se sa në 10 dit e para të muajit dhul hijja i than e as gjihadi në rrugën e Allahut nuk është për punëve më të mira, tha as gjihadi, as lufta në rrugën e Allahut, përveç ati cili del në këtë luft me pasurin dhe vetën e ti dhe nuk kthehet me asgjë. Pra, bie shehit, bie dëshmor me vetën e ti edhe pasurin e ti. Po ashtu, i dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër, na tregon qartë se këto 10 ditë janë ditët më madhështore, ditët më të mira të mundshme. Dhe punët më të mira që i don Allahu xhallashanuhu janë ato të cilat bëhen gjatë këtyre 10 ditëve të muajit Dhulhijja. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam në porosit që gjatë këtyre ditve ta shumëfishojmë tehlilin, tekbirin edhe tahmidin. Pra të themi shpesh la ilahe illallah dhe ta përsërisim këtë gjatë këtyre ditve në veçanti po edhe ditve tjera në përgjithsi. Po ashtu edhe tekbirin të themi Allahu Ekber. Po ashtu edhe të hmidin të themi Elhamdulillah, ta falenderojmë Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Dhe shokët e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam ishin ata që mëse miri i praktikonin këshillat, mësimet e Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, ata dilin edhe rrugve, edhe në për tregje, edhe në për lokale dhe vende publike, dhe bënin tehlil, thonin la ilahe illallah, la ilahe illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Elhamdulillah, Elhamdulillah, Subhanallah, Subhanallah. Dhe këta e bënin me Zotë lartë, sa që njerëzit të cilët kalanin aty pari i dëgjanin ata. Këta e bënin edhe gjatë shitblerjes, këta e bënin edhe gjatë rrugtimit, këtë e bënin edhe me antarët e familjeve të tyre. Andaj ne si besimtar të mundohemi që të dallojmë me dhikër, me të përmendur të Allahut këto dit më shumë se sa dit tjera të vitit. Ashtu si që vepronte i dërguar i ynë sallallahu alaihi wasallam, ashtu si që vepronin edhe shokët e ti radhi Allahu anhum e gjmein, Zoti qoft i knaqur prej tyre. Ibn Hajeri në librën e ti Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari, duke folur për vlerën dhe rëndësinë e këtyre ditëve, thot janë këto ditë më të vlefshme dhe më të mira të vitit, sepse gjatë këtyre ditëve gërshëtohen një mori adhurimesh, një sër adhurimesh që nuk gjinden gjatë ditëve të tjera të vitit. Dhe nga ato adhurime, ai përmend se gjatë tyre ditëve ka namaz, gjatë tyre ditëve ka sadaka, gjatë tyre ditëve bëhet haxhi, gjatë tyre ditëve është festa e Kurban Bajramit, gjatë këtyre ditëve thirret edhe kurbani. Dhe sigurisht se një gërshëtim i këtil i adhurimeve nuk gjindet asnjëherë në ditët e vitit. Ndërsa sa i përket ditëve më të mira dhe netëve më të mira të vitit, dietarët islam
kanë dhënë një sqarim të shkurtër rreth kësaj çështjeje. Ata thonë se ditët më të mira të vitit dhe që nuk kontestohet fare janë 10 ditë e para të muajit Dhulhijhe. Ditë këto në praktikë të cilave jemi ne tash. Ndërsa sa i përket ditës më të mirë të vitit dhe që në këtë nuk ka dhe thëtë ndonjë kundërshtim, është dita e 9 e Dhulhijhes, dita e Arafatit. Dhe karshi këtyre ditëve dhe kësaj dite, që ndrojnë edhe 10 netët dhe nata më e mirë e vitit. Për 10 netët dhe natën më të mirë të vitit, dietarët islam thonë se 10 netët më të mira të vitit janë 10 netët e fundit të muaj të bekuar të Ramazanit. Ndërsa nata më e mirë e vitit, e cila nuk kontestohet asnjëherë, është nata e Kadrit, e cila gjindet në 10-shin e fundit të muaj të bekuar të Ramazanit. Dhe kur jemi të 10 ditë e para të muajit Dhulhijhe, shumë kush mund të pyes, a thovall, cilat janë ibadetet, adhurimet në të cilat duhet të përqendrohemi dhe të përkushtohemi më shumë? Punët më të mira, adhurimet më të mira, gjatë këtyre 10 ditëve, kishin me qenë këto. E para prej tyre, falja e namazit, në kohën e caktuar. Dhe Allahu Teala e ka obliguar çdo besimtar musliman që të falë 5 kohët e namazit brenda 24 orëve. Dhe ky caktim i këtyre kohëve ka një kohë të veçantë. Jo kur të don çdo njeri prej nesh të falet, por të falemi në kohën e caktuar, sepse Allahu Teala inna salate kanet alel mu'minine kitaben mawkuta. Vërtet, namazi u është bërë obligim besimtarve në kohë të caktuar. Nga kjo, kuptojmë qartë se namazi më i dashur dhe më i mirë është ai cili falet në kohën e caktuar. Atëherë kur e ka caktue Allahu Teala. Pastaj Allahu Teala në Kur'an thotë: والذين هم على صلاتهم يحافظون اولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Besimtarët e shpëtuar janë ata të cilët i kushtojnë kujdes kohës së namazit të tyre. Besimtarët e shpëtuar janë ata që kanë kujdes ndaj kohës së namazit të tyre. Besimtarët e tillë janë trashëgimtar të cilët e trashëgojnë xhenetin Firdaus, dhe ata aty në Firdaus do të jenë përgjithmonë, për çka e lutim Allahun Teala që edhe ne të jemi prej tyre. Përveç namazeve farze, të cilat duhet i falim në kohë të caktuar, të mundohemi gjatë këtyre ditëve, sidomos meshkujt, që namazet obligative farze t'i falim në xhami me xhamat, sepse namazi me xhamat ka vlerë, ka pozitë më të lartë tek Allahu sesa namazi i cili falet vetmas apo në shtëpi. Për ata thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Namazi me xhamat është më i mirë, është më i vlefshëm tek Allahu se sa namazi vetëm për 27 shkallë. Po ashtu duhet të jemi të kujdesshëm gjatë këtyre ditëve që të falim edhe namaze të cilat ndoshta her pas here nuk i praktikojmë, siç janë dy rekate pasi që të marrim abdes, dy rekate kur hyjmë në xhami. Pastaj salati dhuha, salati namazi para ditës, pastaj sunetet që i paraprin farzeve, sunetet që i përcjellin farzet, pastaj edhe namazi i natës, namazi cili është ëmbëlsira
e namazeve vullnetare. Përveç këtyre namazeve apo këtyre adhurimeve obligative dhe vullnetare, kemi adhurimin tjetër i cilë është i veçan gjatë këtyre ditve, e që është agjerimi i këtyre ditve. Dhe për atë që ka mundësi, nuk ka veshtërsi të mëdha, është mirë që të agjeroj 10 ditë e para të muajt Dhulhijxhe, apo ma konkretisht 9 ditë e para të muajt Dhulhijxhe, se faktikisht dita e 10 është dita e Kurban Bajramit. Kush ka mundësi, le të agjeroj tër këto ditë. Po kush nuk ka mundësi që të agjeroj tër këto ditë, atëherë ati preferohet që të agjeroj ditën e 9, ditën më të mirë të vitit, ditën e 9 të muajt Dhulhijxhe. Ditë kjo, e cila është e veçantë dhe ka një domethënie të madhe, dhe ai i cili agjeron këtë ditë e ka shpërblimin e veçantë tek Allahu Teala. Për çka Resulullahi sallallahu alaihi wasallam thotë, shpresoj tek Allahu se me agjerimin e kësaj dite, pra ditës së Arafatit, Allahu Teala do të na i fal mëkatet, gjunahet, të cilat i kemi bërë një vit për para dhe ato që do t'i bëjmë një vit pas ditës Arafatit. Po ashtu, prej punve të mira gjatë këtyre ditve, është edhe dhikri, përmendja e Allahut Teala. Dhe më heret, përmendim edhe fjalet më të mira me të cilat mund t'a përmendim Allahun, që ishin fjalet La ilaha illallah, fjalet Elhamdulillah, fjalet Allahu Akbar, fjalet Subhanallah dhe të ngjajshme. Pri punve tjera të mira gjatë tyre ditve, e në veçanti gjatë ditës së Arafatit, është pendimi i sinqert dhe kërkim faljeja. Të pendohemi sinqerisht tek Allahu dhe t'i kërkojmë falje Allahu Teala. Dhe Allahu Teala na thret me një thirrje të hapt, një thirrje publike, duke thënë, ja e juhelle dhina amenu, tubo ilallahi taubeten nasuha, ojo që keni besuar, pendohoni, tek Allahu me një pendim të sinqert, me një pendim të vërtet. Po ashtu Allahu Teala në thret, wa tubo ilallahi gjemian, e juhel mu'minun, leallekum të flihun, pendohoni të gjithë tek Allahu, ojo besimtar, në mënyrë që të gjeni shpëtim, në mënyrë që të keni shpëtim. Po ashtu gjatë tyre ditëve duhet të shpeshtohen vizitat në radhë të parë ndaj prindve tonë, ata që nuk janë duke bashkëtuar me prindet e tyre, të vizitojnë ata, të gëzojnë me dhurata të ndryshme dhe të shkëmbejnë fjalë të ëmbla, fjalë të buta, dhe të jenë të këndshëm dhe të jenë atraktiv me prindet e tyre në mënyrë që t'u lehtësojnë brengat, hallët, problemet apo smundjet e ndryshme që mund t'i kenë ata, e në veçanti ata që i kanë prindet e tyre të shtyrë në moshë. Po ashtu gjatë tyre ditëve preferohet edhe vizita e farefisit, vizita e familjes së gjerë. Dhe Allahu Teala thot: "Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana aleikum raqiba." Keni frikë Allahun që në emrin e ti përbetoheni dhe rune farefisin. Runi lidhjet me farefisin, runi lidhjet me akraban, se Allahu është në bikqyrës juaj. Allahu ju shef se qka veprani. Po ashtu gjatyre ditve duhet të garojmë në punë të mira dhe të mbara. Për ata Allahu Teala thët, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, dhe në gjëra të tilla, në gjëra që bëhen shkak për të futur në xhenet, le të garojnë besimtarët, le të garojnë garuesit. E po ashtu gjatë tyre ditëve, e në veçanti në prag të festës së Kurban Bajramit, duhet të shtohet solidariteti, humaniteti dhe ndihma ndaj atyre të cilët kanë nevojë. E lutim Allahun Teala që të na bën neve prej atyre të cilët mundohen që t'i shfrytëzojnë këto ditë maksimalisht. Dhe lutim Allahun Teala të na falë neve.
prindit e ton, ata që kanë vdek, Allahu i mëshiroft, ata që janë të gjallë, Allahu i forcoft, dhe lusim Allahun që t'i falë të gjithë muslimanët kudo që janë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam ala Rasulina Muhammadin.